Miri, aku jemi rikthyer pra në studio për të folur për ato që do t'jen udhëtimet në këtë fund viti, sepse në fakt, shqiptarëve ju pëlqen të udhëtojnë. Është vërtet. Për fat, na mbaroi pandemia, po e kemi thënë 100 herë këtë pjesë, u hapën kufit, nuk ka më kufizime dhe sigurisht nga jashtë vijnë të gjithë shqiptarët që jetojnë dhe punojnë andaj. Vijat e avion vijan perfekt, dhe ne zgjedhim destinacione të tjera të cilat në fakt do të na i tregojnë në studion ton një e kemi për nëmërën uftare profesioniste. Flora Gjamani, baba, për shëndetje, mirë se erdo, Flora, dhe njëherë. Mirë se ju gjej, sa qef, me atmosferën e vitit të ri. Më pëlqen, do të thosh, gjithëve të mirë me zonë. Kështu, do të thosh, bukur. Uftare profesioniste. Ku do shkosh? Shiko, ne kemi qenë ku do nga pak, dhe do shkojmë ku do nga pak. Dhe është shumë e vështirë ti përgjigjemi kësaj pyetjes ku do shkosh, ose çfarë do zgjedhësh. Për gjatë gjithë dhjetorit, kemi bërë një itinerar pothuajse në gjithë Shqipërinë, edhe në fakt, kjo është ajo që ne u themi njerëzve gjithë vitin, pra udhtoni, udhtoni, udhtoni. Po nëse ka një periudhë ku duhet vërtet të udhtoni dhe të mos rini në shtëpi, jo vetëm për fundjava që nuk diskutohet, por edhe gjatë ditës në destinacione të shkurtra nga kryeqyteti ose të shkurtra nga qyteti juaj, sepse atmosfera është bërë kaq e bukur, kaq e ngrohtë. Është vërtet. Vezulluese, e gjelbër. Aty ku pemët janë natyrale me atë aromën e rrëshirës, po që edhe sikur të mos e ndjesh me hund, ti e ndjen me shpirt, domethënë e ke si në mendje edhe vetvetiu të vjen në mendje ajo xhaku i ndezur, zjarri, ato rrobat e ngrohta, të leshta, këto të bukurat me motive krishtlindësh, domethënë është vetvetiu një periudhë, prandaj është edhe kënga e ja, Bubles, It's the most wonderful time of the year. Në fakt, dhe prandaj edhe e them këtë gjë që ne kemi qenë duke udhëtuar vazhdimisht edhe do udhëtojmë prapë edhe për periudhën e mbetur. Për të përmbledhur shkurtimisht në atë që duam të flasim sot në këtë tavolinë, vendet e lindjes duket se janë më të preferuarat për shqiptarët për të kaluar natën e ndërimit të viteve. E megjithatë, Dubai, Abu Dhabi, Istanbuli dhe Egjipti janë disa nga destinacionet ku shqiptarët kanë zgjedhur të presin ndërimin e viteve. Operatorët turistik tregojnë se rezervimet kanë nisur. Madje tani më është pothuajse që janë mbyllur. Nuk ka më mundësi, po keni në një kështu last minute e vështirë është për të gjetur vende. Për qytetet shqiptare kryeson Korça, kryeson fakt që për krishtlindjet ashtu edhe për vitin e ri është absolutisht full, por me sa duket lëvizja e shqiptarëve duke u kthyer natë, sigurisht është ajo që thash pak më parë, janë ata që vinë në vendlindjen e tyre. Flora, ti ku do ta kalosh natën e ndrimit të viteve? Shiko, ne kemi bërë një traditë të përhershme tashmë që e kemi thyer shumë pak herë që festat e fund vitit, le të themi kështu, nga një herë të dyja, pra edhe krishtlindjet edhe vitin e ri, por sidomos vitin e ri e festojmë në fshat sepse nuk duam që gjyshrit të ngelen vetëm, pavarësisht se ata na thonë gjithmonë që kot jeni ngjitur pas nesh, dilni, festoni, se ne jemi pleq, vjen ora 9:30, do flem gjumë etj. Dhe ne i vëmë në gjumë ata dhe pastaj dalim në përmlor. Jo, dalim në fshat, kush ka për të plasur fishek zjarre, që gjë që nuk kemë para e bëjnë më vitet e fundit, edhe pastaj dalim më në Vlorë, sepse fatmirësisht Vlora është bërë tashmë një qytet me disa pole. Pra, ti mund të shkosh në qendrën historike dhe mund të rish gjithë natën, duke pirë një birë, duke dëgjuar muzikë live, po mund të shkosh edhe në një prej hoteleve të shumta, që sigurisht të gjitha pa përjashtim kanë, le të themi, kanë ofruar ose kanë ndërtuar këto paketat me muzikë live dhe më humor që përgjithsisht parodisët e Vlorës, për shembull, ose gjithë pjesa tjetër e artistëve të llojeve të ndryshme, pra të zhanreve të ndryshme, nuk rrin kurrë pa punë. Ata e fillojnë me Vlorën, që është një shembull shumë i mirë, besoj, dhe pastaj thrasin edhe artistë nga Tirana. Këtë vit nuk e kemi ndarë ende nëse do qëndrojmë në fshat, pra në Vlorë, apo do ikim. Ka pasur raste që jemi nisur edhe me 1 janar. Kemi ikur vjet për shembull me 2 janar, bëm një udhtim 10 ditor në Itali, dimrit. Që e përsëritëm dhe një herë në verë, qytetet që si kishim vizituar ende, i vizituam, kështu që e jona është vërtet goxha e shpërndarë, dhe më thënë, po, besoj se do nisemi nga fshati. Shumë spontane, faleminderit që ma the, sepse është shumë e vështirë për ne të bëjmë plane, dhe më thënë, jemi, gjithmonë ato minutat e fundit në ndodhë, të mos ku jemi dhe në kurë. Dhe me qëra fjale këtë last minute, sigurisht na e bëjnë me sy destinacionet e Europës, sepse
për shkak të shtimit të linjave, se ti po e lexoje dhe un po përpiqesha të të plotësoja që. Do të kishim fakt për këto shtete që përmenda, si të duken këto destinacione që përmenda, pra të lindjes në Abu Dhabi, Dubai, janë akoma trend, duke qenë se janë edhe të ngrohta, janë destinacione të shtrenjta që fillojnë me 900-1000 euro. Dhe kur themi 900-1000 euro, aty përfshin vetëm hoteli dhe mëngjesi, gjithë pjesa tjetër pastaj duhet llogaritur. Nuk është ultra all inclusive. Ndërkohë që Europa po kushton jo më shumë se 400 euro për pothuajse të njëjtat. Kështu janë tek sugjerimet e tua pra. Kështu këto do të ishin sugjerimet e tua për sa i përket. Këto nuk do ishin fare sugjerimet e mia. Sugjerimet e mia për si vjet, nëse do bënim një devijim vogël sepse është shumë e vështirë të ofrosh gjëra të reja tashmë në Shqipëri. Dihet që Korça është mbretëresha. Pra sugjerimet i kanë në Shqipëri. Patjetër. Okay. Shkodra është një princesha. Qytet po princesha, sepse Shkodra është Flora. Dale. Dale më prit. Dale, prit. Nga te Belena Duro. Shkodra është bërë një qytet shumë simpatik. Nuk po flasim për pjesën kulturë etj etj, po edhe për të shkuar pra në mënyrë light, le të themi, ashtu siç shkohet në Korçë për të pirë një kafe në Pazarka edhe për të pirë një birë me Kërnacka, ashtu po shkohet tashmë edhe në Berat ku shëtitorja me ato kolibet dhe shtëpiat ka marrë format e Tiranës, sigurisht në përmasa më të vogla. Drejtoria e Turizmit të Bashkisë së Beratit ka marrë notën 10 si vjet edhe ajo, sepse ka organizuar çdo natë koncerte live, çdo natë, dhe duke filluar qysh nga 6 dhjetori, kur është, le themi, çelur sezoni dimror, atje ka fest çdo natë dhe është një atmosferë mrekullueshme. Berati, Gjirokastra, Shkodra, Vlora, janë 4 pole të ndryshme, që në qoftë se ju do shkoni t'i shikoni nga afër, nuk do gjeni asgjë më shumë në Korçë, përveç ndoshta atij shërbimi tradicional që tashmë Korça ka bërë të veten dhe nuk ja heqim dot. Absolutisht. Ne kemi atë që kemi Korçës nuk i heqim dot atë që ta kemi. Por dhe këtu fillon oferta ime. Qytetet e vogla të Shqipërisë janë bërë tashmë po aq simpatike sa qytetet e mëdha. Për shembull, po të shkoni në Ersek. Pra, çfarë ka në Ersek për natën e ndryshimit të viteve? Okej, sheshi përpara qytetit të Ersekës, ai vogli i këndshmi, është arreduar, le të themi, ose le të themi është pajisur, pra është veshur i gjithi me dekorime natyrale, me pemë natyrale, me ca drerë të bukur të formuar në art, pothuajse, me deg pemësh, me ca babagjysh të formuar me dru të bojatisur, të pikturuar etj etj. Ai kryetari i bashkisë, ai ish portokallisti, që e ka marrë shumë seriozisht qytetin e vet. Ka organizuar disa herë gjatë gjithë kësaj vjeshte panajire lokale, që ti atje shkon, gjen një koncert as e vogël as e madhe me ato koloniare që hedhin valle. Të cilat do t'i gjesh edhe gjatë dhjetorit në disa prej këtyre netve. Në të njëjtën formë, Përmeti ka organizuar gjithashtu një shesh të këndshëm, ku ti përveç atyre lokaleve, le të themi, që i gjen me një të prekur të dorës. Në një moment ishte në majtë të destinacioneve, tani duke cilë ka rënë pak qetësia, po është periudha e dimrit. Atëherë, në qovë se nuk bie borë në një qytet në dimër, si që është... Nuk shkosh njëri. Nuk ke arsye pse të shkosh. Por, nëse do ta konsiderosh Përmetin një destinacion fundjavë, përfshirë këtu edhe Krishtlindje, që më duket e shtunë, e diel, dhe më duket se edhe 31-shi i bie borë. Pra, janë të dyja fundjava. Dhe në Përmet ti mund të shkosh të qëndrosh, të flesh në një bujtin, që të provosh gjitha të, le të themi, gastronomin, kulturën, lokale, etjere, etjere, të shkosh në bënjë, që këtë mund të bësh vetë me familje, pa që nevojat prenotosh. Pasaj ti bashkosh një grupi dhe të ngjisësh në Mërçkën, Majën e Papingut, të bësh ecje, të vizitosh Bredhin e Hotovës, të shkosh në Kalane e Ali Kulcyrës. Do të thonë, ka disa destinacione që vizitohen brënda ditës në Përmetet e që janë shumë interesante. Dhe në shumë vënde në Shqipëri kanë filluar dhe turet e kulinarisë, që nuk kanë mbaruar, që ti shko në përbujtina, gatuan vetë, kalon një 5 orë fantastik. Në Berat për ishte në Berat për në to? Po pra, në Berat. Në Berat, nuk e di nëse në lejohet ta themi, por nëse jo, dhe me thonë tek Alma Spasharë, tek Kasparë. Këtë një pasur disertë. Po, sepse ajo nuk po themi që është një smëtare e kësaj, sepse kultura e gastronomisë tani, por është përpjekur që të ketë
turet kulinare me pjesëmarrjen e drejtë për drejtë të turistit. Pra ti të shkosh të gatuash vet atë që do të konsumosh. Kemi folur dhe kemi pasur ore mirë ambasador. Kështu që shtatorë e mbarë. Është ajo që Alma po bën tani është ajo që kanë bërë më përpara me rafting. Pra që nuk lan ambasador pa çuar në Osun. Derisa e mori vesh gjithë dynjaja që bëhet rafting. Fakti që ndes kurreshtin ambasadorëve që janë persona të parë të luajtur, tregon që është vërtet interesante. Ambasadorët janë influencerat numër 1 për turistët dhe huaj, sepse ata e shpërndajnë në vendet e tyre dhe kjo. Dhe diçka më bën më së shumti përshtypje mua për mirë se mënyra si ju flisni, duke sikur ti drejtoheni pak një lloj turizmi që është deri diku elitar për sa i përket moshës. Pra një lloj turisti i qetë i cili kërkon një atmosferë jo domosdoshmërisht, jo domosdoshmërisht. Unë për shembull i flisja moshës time, qefin që un kam bërë në Gjirokastër. Nuk ishte marr malli ta bëja në Tiranë. Jo, më beso që ti më thua. Jo, jo. Në kort. Ka bërë shumë qefin që bën. Nuk e bën në kort. Ori t'ia bëj mamit tim. Në kort të shkosh 2 net. Ti ke mëngjesin shumë të mirë, ke drekën shumë të mirë, ke darkën shumë të mirë dhe pastaj futet edhe një night life që të duket vetëm sikur ke shkuar 2 ditë ku ta diu në Firenze, rrugën me kaldrëm e pik ndryshimi. Dhe kënaqesh që zakonisht shumë. Po në Gjirokastër çfarë ka kaq të bukur? Ka historik, ajo ka zari, ushqimi, kulinaria, çdo gjë gjen Gjirokastër. Gabimisht kur ne na pyesin se çfarë gjen në një qytet të saktuar, njerëzit kujtojnë se vetëm shkohet për muzik live dhe për të ngrënë. Pra, çfarë do bëjmë ne atje në dar? Çfarë do bëjmë ne atje në mbrëmje? Po në fakt lokale. Ti mund bësh gjithçka gjatë ditës dhe në mbrëmje pas darkës konsumosh të pish një gotë verë me miqtë ose me familjarët, me ata që ke shkuar. Sigurisht, është thjesht nuk ka gjë më të bukur se ta dëgjosh me netin. Zgjodhi pas ajrin e pasër Gjirokastrit dhe të ndesh me verë. Po janë 2-3 lokale sa për të mbledhur rinin në çdo qytet tani. Do shkrinia më vonë atje. Ndaj po them që jo domosdoshmërisht pra duhet ofrosh the night life apo le të themi pjesën e argëtimit të rinor. Le të vëmë pak ajo pjesa që na dhëm të gjithëve dhe që është e rëndësishme te çmimet dhe te shtrenjtësia që këtë vit kemi një rritje të çmimesh pothuajse në çdo gjë, po duhet jemi pak realist. Në të gjitha aspektet në gjithë botën e rritur çmimet 20-30%. Atje në botë akoma më shumë. Tani po ja vëmë luftës, po besoj ajo duhet të jetë. Ne duhet të kemi stagnacion, që kemi një muaj sikur janë 2 muaj stabilizuar, nuk kanë po janë rritur rritje, po do të jetë. Nuk kanë zbritur më. Është stabilizuar rritja, thotë dhe stabilizuar rritja, po. Është janë rritur dhe kanë ngelur aty. Janë rritur dhe nuk po zbresin. Po stagnacion, nuk po rriten më, po themi shqip. Sepse edhe për shqiptarët gjithçka, patjetër që mund ta themi sepse mesatarja e një oferte për person për natën e vitit të ri është nga 130 deri 150 euro. Po flasim për restorante e hoteleve të kategorive të larta me 5 yje. Por mund të shkojë deri në 75 euro personi, që sërish nëse flasim vetëm për darkën e vitit të ri, nuk është pak. Domethënë për një çift që të shpenzosh 150 euro vetëm për një darkë. Mund ke vendi ku isha vjet, nuk po them emra gjë, por rritja ishte 25 euro personi. Domethënë fizik kështu dhe menuja ishte më e varfër. Më e varfër, e çaj. Se duhet kompensohet nga të dyja krahat. Ai ishte fillonte me peshkun, me krudo dhe pastaj vazhdon me fundfare. Si vjet mendoj që do ta vuajë gjithë tregun këtë. Pra le të themi reduktimin e menus në larmishmëri, dhe rritjen e çmimeve sepse duhen kompensuar të dyja. Mos harroni se euro ka shkuar 112-114 dhe fakti që hotelet tona punojnë të gjitha me euro, fakti që kontratat e turistëve të huaj që ata kanë mbrëmjen kryesor gjatë verës janë bërë një vit më parë dhe jemi ende në vitin 2022, do të thotë që rënja drastike e tyre është më shumë se 40%, ndërkohë që luhet vetëm për 1 euro ose 2 euro fitim për çdo turist. Që do të thotë, nuk kanë asnjë rrugë tjetër dhe nuk e kanë shtetin me vete për fat keq në kuptimin e kompensimeve, pra që të ulin taksa. Në të gjitha aspektet, rritje në kostot e materialeve, vetëm rritja e TVSH-s, që do të thotë, rritja e çmimeve ka shkuar automatikisht rritja e TVSH-s dhe shteti nuk e ka ulur TVSH-n. E kemi të justifikuar rritjen e çmimeve, nuk kemi ç'bëjmë, pra kush e ka mundësinë? Këshilla ime në këtë rast vlen sepse po të shkoni në këto qytetet e vogla, kushton më pak dhe do kënaqeni më shumë. Sjerë seka, se do thoni si përmeti, si Gjirokastra. Se atje nuk ka shumë saltanete, nuk janë ato pjatat gurme me dy gjëra në mes pjatës, po e ke me mashallah, me mishkeci, patate, keci, të shkosh në Vlorë për shembull, në ato restorantet e llogaras,
Do shëmbesh në të ngrohtë. Kjo është një gjë fantastike. It's up to you, do me thonë nëse ku doni. Dua ta mbyll në fakt intervistë me këtë revistë që na ke sjellë këtu në tavolin, me thënë drejtën nuk po mundohem që ta shoh sepse pa kuptuar se çfarë është ajo gjëja atë sipër. Sepse po m'pëlqen shumë. Dhe më tek kuptova që Cover në fakt është një hotel shqiptar dhe mori përshtypje, jo më larg se Durrësi. Të thash, okay, pra nuk mund t'ia themi emrin se sot i bëjmë direkt për drejt reklam, por imagjino, shikoni se sa e bukur që është. Duket vetja se ke vajtur në ndonjë spa, në ndonjë Indonezia, apo në ndonjë Bali. Fotografia është super i zoti. Çfarë është? Hoteli në fjalë ka një buxhet marketingu të jashtëzakonshëm dhe ja ka arritur qëllimin, do të thonë ta bëj brand hotelin e tij. Por këtu kemi dy oferta se nuk folëm me çik për Kosovën edhe mua merdi pa keq me rëndë. Ne i kemi dedikuar edhe një prej dy cover atë numrit të radhës. Me një artikull sigurisht brenda ku kemi ofruar disa destinacione sepse gabimisht ne shkojmë dimrit në Brezovicë dhe Preval dhe verës pim një kafe në Prizren se jemi duke shkuar në Albon dhe është një gabim shumë i madh. Gjakova, Kumanova, gjithë Prishtina, por kur themi Prishtina kemi parasysh Parkun Arkeologjik Prishtinës, Muzeun e Prishtinës, Bibliotekën e Prishtinës, Parkun e Gërmis, Parkun e Slatinës, pra Parkun e Arinjve, që është zbulimi i Ballkanit sepse ka strehuar arinjë të mbledhur nëpër këto restorantet private për t'i kthyer sërish në të egër, domethënë në një habitat shumë të madh që quhet pyll i arinjëve natyror dhe edhe vet Peja nuk ka vetëm Rugovën, por ka disa destinacione që janë ujvarat e Mirushës, që është kjo Lugina e Drinit Bar dhe tjerë tjerë, dhe nuk i marr dot me listë se shkon shumë gjatë. Të gjitha shkojmë shumë gjatë. Se shkon shumë gjatë. Sa duhet bëjmë një ditë një emision vetëm për Kosovë. Shpresoj që të më ftosh për këtë dhe do vi me shumë kënaqësi edhe vet Prizreni madje. Ka kalan lart, ka një sër kisha. Prizreni është vetëm që paradoksalisht shkret se shohim kështu poshtë aty. Po ku shkon? Shiko, Prizreni që paradoksalisht flet turqisht, domethënë besoj të gjithë ne e kemi vënë këtë. Ka disa kisha dhe katedrale shumë interesante, për cilat askush nuk di asgjë, domethënë. Përveç faktit që të gjithë shqiptarët që shkojnë në Valbon, shkojnë deri ke gardhi i lidhjes shkrimtarëve, bëjnë një foto aty për jashtë dhe ikin. Kur nuk besoj se ka hyrë dikush brenda për të bërë një vizitë. Tek shtëpia e lidhjes Lidhjes Prizrenit të vjetër, se tash është lidhje shkrimtare. Në fund. Kurse kjo është the best spa in Albania, që do të thotë, ne kemi një listë me 10 vendet më të bukura që janë resorte spa, nga veriu deri në jug dhe juglindje të Shqipërisë përfshirë Bregdetin, ku ju mund të shkoni për relax pas festave. Pra, nga data 2 janare deri në 21 janar kur fillojnë ofertat e tjera për euro dhe për Dubai, se deri me 21 janar nuk keni më oferta për Dubai. Ju mund të shkoni të relaksoheni për 15 ditë në resortet shqiptare që janë Unë them në lëk të revistën këtu të e shojmë. Shumë faleminderit Flora që ishe sot me ne, të urojmë gëzuar vitin e ri dhe shpresojmë që të kesh një vit të bukur me shumë projekte interesante që ti i bën gjithmonë dhe të presim sërish në studio se sjell energji të mirë gjithë, udhtojmë me mendje për të kemi shumë. Shumë faleminderit. Kështu që ju uroj të gjithëve ju festa të gëzuara, të bëhemi më të mirë dhe më mirë vitin e ardhshëm. Dhe po pres me padurim ftesën për Kosovën. Shumë faleminderit. Okay. Mirë, kemi përfunduar me emisionin ton ditë pas dite edhe për sot. Unë ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët. Ju lësërisht takim nesër në të njëjtën orë. Mirupafshim Suana, Lajta, Nini. Ne bashkë nesër. Shihemi nesër. Mirupafshim. Sigurisht do të jemi.